Figurat të politikës shqiptare zgjodhën mënyra të ndryshme për të uruar gratë dhe nënat në ditën e 8 marsit. Në rrjetet sociale postuan momente kur dhuruan lule dhe ndan foto me nënat, por nuk munguan as thirrjet për të protestuar me moton më shumë të drejta për gratë. Krye parlamentarja Lindita Nikolaj cilësoi gratë si eksponent kryesor në zhvillimin shoqëror ndaj dhe vuri theksin tek investimi për to. Kreu i qeverisë shqiptare si pjesë e urimit e tij vendosi të ndajë një video në rrjetet sociale, ku shfaqet duke i dhuruar disa grave dhe vajzave lule. Gjithashtu ai shpreh se lulet nuk krahasohen me sakrificën dhe dëmshurinë që tregojnë nënat shqiptare. Nga ana tjetër, opozita nuk e ka cilësuar vetëm si një ditë feste, por edhe proteste. Me anë të një video mesazhi, grupimi i ri Thirrje Limit me akuza kundrejt qeverisë e kryeministrit Edi Rama, i bëri thirrje grave dhe nënave shqiptare që të bashkohen në protesta për të fituar të drejtat e tyre. Në vendin ton, kjo është fuqia jonë për të ndërtuar një të ardhme të ndritur këtu, për të gjitha ne. Por nuk munguan as deklaratat publike. Ata, jo vetëm nuk ndjejnë. Nuk qenë mbrojtje, por vënusit në shumë raste bëhen falë në përmjet institucioneve të policisë. Ndryshe nga Rrit Themi Limi, kau tjetër i opozitës vendosi që urimin ta bënte në mënyrë tjetër. Kreu i partisë Liris Ilir Meta, 8 marsin e uroi me anë të një fotoje së bashku me nënën e tij.